Ne dim që gjua serbe, ata që njojnë gjuhën serbe dhe fatmirësisht falë zotit e njojnë mirë gjuhën serbe, gjua serbe ka dy alfabeta, alfabetin gjuhën latine dhe qirilicë. Po. Dhe në alfabetin gjuhën latine nuk mund të gjesh asnjë serb të vetëm. Asnjë serb të vetën në ish territorin e Jugosllavisë që shkruan këtë fjalor. Për shembull, do të jim fjalë për fjalë nëse kanë kohë. Fjala xhamia o shkru xhamia me z. Fjala uzeci o shkru me c uzeci. Pastaj, fjalët e tjera ku vend çhit kur kusë u përmend fjalorin latini qëj për cëhi, vend zëhit u përmend vend zëhit. Pra, ju për kontestoni vërtëcine këti dokumenti. Këtë dokument nuk është shkruar nga sërbet. Ky është dokument më shumë i falsifikuar nga vetë shqiptarët dashakqi, apo dikush tjetër, po asë si nga sërbet. Nga se sërbet, kur nuk përdorin kësi fjallor, këto shkronja në fjallorin latinic, të shojë se dhe me thonë dzamja, uzeci, dje, dhe me thonë këto nuk fjallë në fjallorit sërb. Këto në fjallë të importuar nga dikush dashakeq, dhe të kishë përdorura nga dashakeq për të arenuar tolerancën ndërfetare në Kosovë dhe atakuar islami në Kosovë. Dhe me thonë, kemi të bëmi dokument të falsifikuar, dokument jo të shkruar nga serbet, por dokument që synon të ketë një adres të veçant, ta synon islami në Kosovë, ti synon gjamit në Kosovë, dhe është për keqardje. Dhe është për keqardje. Të themi se une, si gjatë kohë sa kam qenë deputet kuvendin e Kosovës, edhe si kryetari partisë fjala, dhe nëjse subjekt fjala, kemi kundështuar gjithmonë një krim financiar, një gjakdele financiare, që ka të bëj me emërimin e zëvendës ministrave, një fenomen shumë të rritur në Kosovën e pasluftës. Çdo qeveri e pasluftës nga e para dhe deri te fundit për të plotësuar apetitet partijake, partnerëve të koalicionit dhe vetë individëve të caktuar kanë emëruar numër të enorm të zëvendës ministrave. Dhe në momentin kur këtyre zëvendës ministrave ju kanë ndërprerë rjedhja financiare, disa prej tyre janë pajtuar dhe kanë shfrytzuar opinionin publik si ky mysafiri në studio duke hudhur vlerë mbi islamin. Pse them këtë? Ngase nëse analizojmë historikun e shkurt të Serbisë, mbi krimet që i ka bënë ish territorin e Jugosllavisë do ta shohim që nga shekulli 19 Serbia ka shkatruar çdo gjë që ka të pas bëjë me fenë islame, e të rast jemi tim të debati për xhamit. Vetëm në Beograd kanë ekzistuar mbi 360 xhami. Sot e kemi vetëm një xhami aktive në Beograd, vetëm një nga 360. Në Nishë nga 200 xhami sot nuk e kemi asnjë. Mos pastaj kemi fakte tjera të politikës shkatruese të Serbisë në Kosovën e luftës. I kemi mbi 208 xhami të rënuara nga Serbia. Kemi një arhiv 600 vjeçare të shkatruar dhe vetë selinë e Bashkisë Islame të shkatruar. Dhe tash të del një shqip falës dhe të thotë se xhamit janë financuar nga Serbia, jo vetëm që është një deklaratë e ultë dhe e poshtër dhe jo njerëzore. Deklaratë. Por është një sikur se me thonë që ushtria Jugosllavisë, ish Jugosllavisë, paramilitar dhe policia e kanë financuar UÇK-n. Dëse në qka nuk shkojnë, u që ke është ushtëri shtirimtare e vendit tonë, s'ka pas të bëj me Serbinë dhe ushtërinë Jugoslave, njëtë si kur gjamit e vendit tonë, nuk kanë të bëj asgjë me Serbinë. Dhe këto dokumentet falsifikuara, dhe ata që synojnë ta arrenojnë dhe shkatrojnë tolerancën ndërfitare, adresa atyre është në prokurori, nga se kodi penal... Po veç që prokuria nuk pëjtirë. Problemi është ta, revilazimi tha që unë jemi gatë që me shku edhe po bëjtiri e me mëtirë me shku. Unë e dëgjova prononcimin e mjëftilës, i cilë është parasit nga ona juaj, kur paralemroj për një padi për shpifje dhe pas kësa e padije do të vjojnë ftesat nga prokuroria, nga gjykata, nga se deklaratat të tila. Janë shumë të të kjoj përmendi nuk undarit të gjamit. Mu vjen keq që shpërfillja të rejtjen e vetë në Kosovë si një shqip falës. Ky mos të harron se ka marrë rogë si zëvendës ministër. Edhe nuk mund të gjesh asë një zëvendës ministër në Kosovës se pas luftës që i ka kontribu vendit tonë përveç që ka marrë pare, ka pas vetur zyrtare, ka pas asistent. Kanë kesh përdor, kanë marrë parat mëjme, me ditje ultime zyrtare me telefona. Dhe tash, ky zëvendës ministër që ka marrë të pare të mëjme nga bugjeti Kosovës. Nga taksat e shtetare muslimant këti vendit që janë shumit në këtë vendin tonë, merë guzim, të atakon gjamit, dhe të thotë se dhe vajzat me mbulinës janë të mbuluara, kjo është tur për ta. Nuk mund ta gjesh ashtu. Vajzat me mbulesë janë mbuluar. E përmendi këtu tekstualisht. Po vetëm ç'është mbuluar. Janë mbuluar me paratha. Janë mbuluar me paratha. Kjo është e turpshme nga ana tina. Nga se nuk mund ta gjesh asnjë vajzë. Po veç komunikoj me të se kemi në studio. Po vetëm atë gzim
Edhe ju ju drejtë. Shikoj, je ti bini treve trugove apo? Nuk më ranci prej. Nuk është ranci, vetëm po tregoj. Nuk është ndërgjeshme prej te që ke marr para pikë këtij vendi, fishetarët e këtij vendi. Ja, lutem se duhen me bëu debat. Vetëm përfundoj. Pastaj të dëgjojmë. Isha me fol ditë ka punë politikë të bler. Nuk është njerëzore, nuk është etike, nuk është ndershme. Edhe asmon është e poshtër. Nëse merr para pikë këtyre shtetarëve të vendit shumicë, në shumicë të të muslimanë. Dhe me këto para ti del të fysh identitetin të shtetarëve musliman të vendit, ti fyesh xhamit, ti fyesh vajzat me mbulesë të thua se mbulon me para. Kjo është e tupshme. Jo, ja, vetëm. Nëse ti tu ka dhënë mundësia para një kohë shkut me dalë. Do të dhonë debati se jo ka fol kot. Do të dhoni kot ka kot me se ka mundësi me dorë asaj. Ndëgjom. Se ka mundësi se po vesh ta po du me lënë me përfundu deri. Po lutem se pas ta kthej ta jap fjalën. Kaq. Si zëvend ministër është e tupshme i këtij vendi që fol ship. Dhe vjen nga një vend që ka një shumicë muslimane që një krejt bota dhe ta atakosh xhamit, atakimin e xhamive ai ka bëu vetëm Serbia nga shekulli 19. Mbahen më mirë sapo tëm. Serbia duke filluar në Beogradin, Nishë, pastaj kur ka ikur Andri Osman duke rënë gjitha xhamiat, nuk kanë dalë në Kosovë ka ardhur. Vetë lufti kimi 218.000 xhamit rënë me çkatrume. E kit arkivin 6 vjeçar të Partisë Islame me çkatrume dhe vetë selinë e Partisë Islame me çkatrume nga Serbia. Edhe ti po harron se këto xhami në Kosovë në kohën e luftës dhe para luftës kanë qenë objekt dhe shtylla të qendrës së rezistencës tonë kombëtare për liri pavarësinë e këtij vendi. Pikërisht në xhamit janë mbajtur kuvendet zgjedhore të partisë atëshme që ka qenë gjithë popullore e LDK-s. Pikërisht në xhamit janë mbajtur kuvendet të ndryshme në organizimin dhe mbrojtjen e këtij vendi. Dhe sot njëri nga ti, që merr taksa, merr para nga xhepi muslimanëve të Kosovës, del dhe i fynë gjamit dhe i fynë vajzat me mbulezë dhe thua to po mbulon për para. Kjo është e tërpshme për ju, kjo është e gërdishme për ju. Nëse qeverit të kanë dalë gjakder dhe financiare, para të kanë dalë, nuk do që të kishtë të drejtë të ti të fysh musliman të këti vendit. Dhe shpresoj që mëfti do të qëndronë në deklaratën e vetë, do të pregadit përveç padi se vili për shpifje, do të balavachosh edhe në prokurori nga se cënën tolerancën tërfetare. Ky vend ka ma shumë se 6 shekuj që e gëzoni bashkëtesë tërfetare. E përfundova. Ky vend ka ma shumë se 600 vjetë që e gëzoni bashkëtesë tërfetare. Dhe nuk guxon qoftë musliman, qoftë katolik, apo tjetë të rënë këtë bashkëtesë për interesa dhe apetit e tëllqma, apo ma mirë më thonë për financimet të ndryshme. Nga se deklaratat e tila, vinë vetëm... Nuk kem pra zgjedhje. Ti mos u kallzon mua këna. Vesh deklarat. Vesh, mos u ngjoj ti me fol. Vesh, asnjëri nuk kena nevojë mi kallzon kuj ku janë. Vesh kanë kanë. Dakor. Vesh ta presim të thash, jam fjalën. Kena ku. Ah, okay, dakor. Njerëz që kanë deklaratat e tillë në raport me Islamin në Kosovë kanë shumë arsye para. Mund të jenë të ushqyer nga kuzhinat e Beogradit, të financuar, mund të jenë, unë nuk e di. Mund të kenë urrejtje ndaj Islamit, ndaj identitetit ton dhe mund të kanë urrejtje ndaj realitetit të Kosovës, që Kosova është shtet i pavarur dhe Kosova sot po ecë fuqishëm në integrimin ekonomik, ndërkombëtarën ta tek, po ecë fuqishëm edhe në një segment tjetër që njerëzve si ti u pengon. Rinia e këtij vendi ton, ajka e këtij vendi ton, i është kthy fes në praktikimin e fesë islame. Dhe nëse kjo të pengon, thuaj haftas, thuaj më pengon, liria e shprehjes është e garantuar, thuaj më pengon, ama jo të shpifës, jo të fysh identitetin fetarëve ton, jo të folsh kundër xhamive, edhe jo të folsh kundër vajzave mbulesë të shpifësh për to se kisha mbuluar me para. Kjo është turp për juve. Mirë. Dakor. Po. Ne vim prej një treve të përbashkët. Komunës 5. Ti po të shpërvetë me muskë që me. Ti se din ko komunë e prejordë. Mos dërri, mos dërri të lutëm. Ti vesh përvetë. Unë e vi prej zonës e Lukit Baranit, ku e din shumë mirë që ish regjimi Slav ka tentu me ndru fejnë Islame në Lukë të Baranit. E para, ne kemi familjarë që kanë në jetën për këtë temë, se për këtë mbrojtës e fejnë Islame. Jetë të është jelu një debat në konetacionin që shpëta kone aty me folë. Edhe ti je shumë i kujdesshëm sepse unë maj përgjegjësi ato që ka foli. Edhe motra ime me kon e mbuluar. E që është në ndikim diku tjetër unë kam e bëu publike. Po dhe, edhe gruaja jote në koftë kam e foli. Ti mos fol për gruan tënde. Jo, jo, po. Ski drejt. Jo, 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 jo. Jo, jo, se kuptove. Nuk kuptove. Ne kemi logjikën. Ne kemi logjikën. Nuk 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 kemi logjikën. Vazhdo të lutem. Elementi bazik. Unë nuk e kom atakuar në asnjë pozicion e Bashkisë Islame për shkak se vetë jam musliman. Dhe Kosova është 90% islam. Ne e kena atakuar Bashkisë Islame për shkak se nuk i ka hap syt, për shkak se shumë sekte, shumë grupe të paqarta ku me një treg ku ki 90% fenë islame aktuale, aktive, po mundosh që 90% me modifiku me grupe,
Nuk të atakoj ty asë një njëri gjallë, po unë e atakoj grupet të cilat e financojnë dukurit negative për me prish, unë jem për me mbrojt islamin në Kosovë. Këtu është qasja gabuar që njerëzit e kanë dhonë në konotacion. Bashkësia islame, për shta nuk je pale debatit në musë, po tishtë të bashkësia islame, kishim e pas një debat shumë krucial. Bashkësia islame duhet me një kurniz hapur, del para opinionit dhe t'i qetë njerëzit matë këqi që më shefin bashkësis islame. Ti ki njerëz me mjekra që në fajtë e gji, hojsh fajtë e gji ki, peki, kumërgji, kockari ki, në hojsh, në asë ta në bashkësis islame, na lere, kush jenë, kush jenë, kush jenë, kush jenë, kur vjenë kua kena mi qitë krejtë. Mo more, ani, veç mëse shfrytëzë studion, jo, mëse shfrytëzë studion, me e thonë një fjallë, edhe mandej mu të rejkë kur vjenë kua kena mi qitë. Pro të rejkë është prej krejtë fjallëve që a i the, sepse nëse smi përmenë në emna, nuk të lejoj. Nuk të lejoj sepse me gjërat të tila, me gjysmë me formata, nuk du mu shurbim në këtë emision. Thuma emrin e hoqës fajtëgji, thuma emrin e hoqës kockar, sepse mjaft mo me gjysmë informata në përstudio. Thumi emrat, thumi emrat, thumi emrat, vetëm një sekundë. Veç arsujem pëse për të thëmë, thumi emrat ose të reku prej deklaratës, kash? Jo nuk të reku, adi pëse nuk të reku nga prej deklaratës? A, një thumi emrat? Jo, vetëm një sekundë, jo, veç thumi emrat. Niko, të gjithë këtë dukuri negative, që është faqë në bashkësinë islame, akëtërt, në ena i tharë për me mbrojt bashkësinë islame, të ludëm, akëtërt që të ndosin, të tamojmë rastin konkret, me një fshatë, ku e ki një gjami, i ki 200 shfi, edhe baba e më shkonë lutët që atë gjami, qëka i duhet njëtit fshatë me amaru një gjami tjetër, të ludëm, si dhe është elementi, që ti, edhe, jo, vetëm dojnë amunajnë, në aspektin kokave avokati këtu. Problemi egzistën në 80% të gjamiave të mas luftës po flasë të ndërtuar në Kosovë, nuk janë pjesë e bashkësisë islame të regjistruar në pronë të bashkësisë islame. Po, vetëm një sekundë. Vetëm unë si fa statistika që kom, po folje në statistika që unë posedoj. Është mirë me shtjellu këtë temë të bashkësisë islame, jo të individve, jo të partive politike. Unë nuk i takoj asë të partive politike. Respekt për zotin, këzim, krejtë që ka folë është demokracia dhe ndërgjegjën tonë. Unë e të respektoj maksimalisht. Problemi e kemi të bashkësia islamet. Bashkësia islamet duhet të modifikojt, duhet dhe publikisht. Edhe akëtër të kësi që e prejo dikojnë, finë, është mi jemi dalë publikisht, mi proklamu edhe me pogoditje. Andaj, ku në një komunitet, ku i kiti 90% musliman, edhe në mbranda komunitetit 90% musliman, futën grupet të caktur për me destabilizu komunitetin musliman. Kjo nuk është e qarë. Po, Azrën. Ne kemi marë për një qashtje cila është mjaft delikate në kuptimin social edhe në kuptimin politik, por edhe atë juridik. Për arsye se kemi të bëj me paraqitjen e disa dokumentave cilat nuk dihet burimi i provës ose i dokumentit, dhe si rezultat i sajnë ato dokumentet e pretenduar nga zoti Milazim Gaci, paraqiten faktet të cilat në rrasë se janë vërteta, do të përbëjmë pa dushim një tronditin shëshri, dhe cilat në esenës konsideroj që qëllimin përfundimtar të saj, kushdo që ka hartua dokument që nuk besoj që është i vërtet, është që të futët sa më shumë dyshimin popull dhe dyta që të intensifikohet edhe më shumë për plasja mbi baze fetare apo për qarja në shoqërinë tonë. Unë po flasë në kandin e avokatit. Faji më i madh për këtu konsideroj faktet të pa vërtetura për të mos i quajtur manipulime, sepse ka të bëj me qashti shumë të ndjeshme, që kanë të bëj me sigurin komptare, dhe nuk kanë të bëj vetëm me burimin e ndërtimit të gjamiave, po ka të bëj me aspektet shoqëri, si kurse komandantet e tjere tjere, cilat përbëjn figurat të respektit në shoqëri, janë mjaft të ndjeshme dhe përbëjn cënim të sigurisë komptare. Në këtë situatë, faj më i madhë... Pra, ka deklarata e Milazim Gaci të cënën sigurin komptare? Tash do të shpjegoj. Në këtë rast, në rast se do të ishte vërtet, po supozojmë, në një supozim të mundshëm, kjo përbën elemente për hetime në prokurori. Për arsye se ka të bëj me burim financimin ndërkombëtar i cili... Këtu du të muajtu pasaj. Këtu du të muajtu... A di shka e të fundoj? Mas... Vështë e përfundoj. Një sërbash, du të muajtu bashkësia islame. Jo, ndërum, nuk du të muajtu bashkësia islame.
Bashkia e Islamit duhet të pastrojë për 20%. Jo, jo, nderuam. Mas pore. Dëgjoj veç pak, veç pak. Jo, veç pak, veç pak, lazem. Në momentin ai mundet gjithkusht më harxhë të më deklaroj çka do, nuk do të thonë që do të më hetu ato. Mas pore do të më hetu aki ti boz. Çka ke thonë? Mas pore. Si të vërtetohet që ti ke boz mande? Ja nisi këta tjerë. Ermal. Mas pore do të më vërtetohet që ti ke drejt. Ermal. E se ti ke drejt për i, më mande do të më. Çore, mas pore. Unë nëse bën me